Jëm Julka Metaj, përgjithë se për zhvillimin e biznesit dhe drejtoj departamentin e marketingut në Astec Electronics. Sot Astec është rjeti më i gjerë i shtrim në teritorin e Kosovës, që numëron 20 dyqane të shitjes. Relativisht po, edhe pse ka një herë hasim në kandidat shumë të përgatitur, për shumicën e rasteve, sidomos të stafit, të kolegët që janë në pikat shitjes, e kena pak problematik këtë çështje, duhet trajnim më tepër për ta, po kjo nuk qëndron për krejt departamentët. Dikon tregu i punës na përgjigjet shumë mirë, shumë korekt, po dikon e shohim që ka mangësi. Roli i shkollave profesionale është shumë i madh, sidomos nëse identifikohen sektorët për cilat ka nevojë ekonomia e Kosovës, edhe nëse punohet në këta sektor, besoj që kishme japë rezultate shumë të mira edhe për bizneset.